Mbrëm, teksa patëm një sfilat nga sponsorët, nga stilisti Unioni Peqi, me gjitha veshjet handmade, në kërkuan që ta përsërisim përsëri, por në një aspekt tjetër. Fillojmë. Festat, dhe ku ka festa ka gëzim, ka ngjyra, ka drita, ka shpenzime. Kur kujtojmë shpenzimet, nuk është se mi shumë të lumtur, ama ka një vend ku ne mund t'i bëjmë shpenzimet më mirë se në çdo vend tjetër, dhe është aty ku cilësia është e mrekullueshme. Dhe nëse ju do ndaloni në një nga raftet, doni shampo për flokët tuaja, ku e keni? Dhe birra ime është Stella. Dhe resorti ku kalojnë festat e fund vitit Stella. A të shironi që të keni energji është pja energjike që eksportojnë dhe Switzer. Mos e nisni mëngjesin pa është veza e mëngjeseve tuaja më e mira. Dhe mielli dhe pasta më e mire kanë emrin Tash me dini gjithë është mjeli krushku tim Dhe super salqicja Të gjitha produktet e mira në tryezat tuaja janë Dhe mos jaroni këto emra Mos u trëndisni, nuk e shikoni sa i qetë jam unë, sepse për çdo gjë, në qoftë se ju sigurojeni, kam menduar Sigal Unika Group Austria, që është kompania numër 1 e sigurimeve në Shqipëri. Prini të qetë. Çfarë po tregoni? A e di? Nëse ju do të keni probleme me makinën tuaj, do të thotë që nuk e keni furnizuar te Kastrati. Dhe të gjitha bizneset e Kastratit janë super të suksesshme, si dhe çka scan që ata kanë ndërtuar sonte. Keni ftohtë? Kemi panele diellore, kemi sistemin e ngrojes, të ftojes nga Hydro System. I kemi të gjitha zgjidhjet, por nga dalë, se kur nuk shikoni nga sytë, kemi doktor Minirin të klinika Gjermane e Syrit. Ha, e shikoni, po ti vërtet ke syze, po shko hiqja tje, mos bëj sikur, edhe se në pjesë, po vërtet duhet shkosh të doktor Minirin. Dhe bukuria përmes natyrës, shëndeti bio, nga Herballine Albania, që ju vinë produktet në shtëpi. Qërë keni? Po ju meren mënd? Keni siklet? E dini të gjithë? Talon hot bra! Hej, festa duan edhe dhurata dhe i den më të mirë për dhuratat, unë ja u japë se këti bëni. Tek Argendari Piro, është fantastik me idera fantastike, por... Në qofë se keni evente në familjen tuaj, në qofë se keni ditë lindje, martesa, fejesa, gzime, Grandina Sposa është zgjidhja më e mirë. Mos, po merdi ushqimën nuk duroj dot. Dhe sidomos kur është nga era catering, është më e mira dhe zgjidhja më e mirë që do bëni që të mos gatuani për fund vit. Porositini atje. Dhe, sigurisht, për festa duhet bëni të gjithë të bukur. Tes! Është emri i shkollës së zanaçive më të mirë, ku do të bëheni të bukur. Dhe në emër të gjithëve, unë ju uroj gëzuar festa! Pak vëmendje dhe do rikthehemi përsëri.